Shkurte Fejza e përlotur bën rëfimin preks, me femijet në kra, pom vdekjen me sy. Artistja e njohur Shkurte Fejza irdhi në një rëfim në programin me prit në fundjavë. Artistja rëfeu se ndjen shumë knatësi që dy hitet e saj mura fjallë apo edhe Gjamadoni Via Via, këndohen edhe sot masivisht, sidomos nga brezi i ri në klube e festa nga më të ndryshmet. Shkurte Fejza u përlot në një moment kur fliste për luftën e Kosovës. Ajo, rrëfeu se me fëmijet në kra, u debuan nga shtëpia e saj mes plumbave ku kanë parë edhe vdekjen me sy. Këto momente, fatkeqësisht, kanë lënë dhimbje ende tek ajo, pasi pohon se kur i kujton në shtëpi qanë me Denis, e se zgjohet shumë e trishtuar për ditë të tëra. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.